kur bashkia dështon të bëj bashkin fryma e komunitetit, zhbëhet, triumfojnë zgjedhjet individuale dhe pasojat i paguajmë të gjithë bashkë. Më shumë stres, më shumë dotje, më shumë rëmuj, më shumë sherr dhe shamata, më shumë pesimizëm për gjithë qytetin. Nga sot, kjo situatë merr fund. Ky qytet është i të gjithëve dhe vetëm mënyrë se si mund të funksionoj është nëse gjithë secili bën pjesën e tij, qytetarët pjesën e tyre dhe bashkia detyrën e saj. Janë sfidat mëdha që do të kërkojnë shumë punë, shumë mund edhe shumë durim nga të gjithë ne. Do të na duhet marrim vendimet vështira për ta sjellë në vete qytetin tonë. Nuk do të jetë e lehtë. Dhe pa dyshim do të na duhet që të jemi të duruar. Unë jam i vetëdijshëm, ashtu si besoj jeni të vetëdijshëm të gjithë, që pritshmëritë janë shumë të mëdha dhe i falenderoj qytetarët, edhe në emrin tuaj, sepse ky është realisht vlerësimi më i lartë që mund të presë kushdo që mban një post publik për cilin qytetarët kanë dhënë mbështetje me votën e tyre. Dhe pa dyshim që unë dhe skuadra që do të drejtoj Bashkinë e Tiranës, do të pranoj me të gjitha mundësitë, do të punoj me të gjitha mundësitë, energjinë dhe talentin që disponojmë për t'i përmbushur të gjitha këto pritshmëri të qytetit tonë. Në 21 qershor, ky qytet na dha një mundësi për të ndryshuar realitetin ku jetojmë. Sot si kryetari i bashkisë un po ju kërkoj të më jepni një dorë për ta bërë realitet këtë ndryshim që premtuam fushat. Së bashku ne mund të bëjmë më shumë për Tiranë.